Pas shumë vitesh, kampionati kombëtar letikës për të rritur është rikthyer të zhvillohet në Shkodër dhe ky rithim ka qenë më i mbar. Atleti shkodran Izmir Smajle ka thyer rekordin kombëtar në garën e kërcimit së gjati, duke vendosur distancën e re 8 metra dhe 11 cm, ai ka thyer rekordin e mëparshëm që mbaj po prej tij me 8 metra 8 cm ve Smajle në pronësimin e tij pas këtij suksesi. Është prerë i lumtur për më tepër që thyen këtë rekordin në qytetin e tij të lindjes. Faktikisht kena ka një gjendje tepër të mirë fizike dhe kena diskutuar shumë shpesh me trajnerin tim që në Shkodër ta them rekordin kombëtar. Edhe kena vendosur i bëmë një thirrje publikut të Shkodrës, edhe faktikisht në pushtetin edhe ky rekord është sot fal publikut të Shkodrës. Unë kam pranuar me bogor në Shkodër, por sinqerisht ky rekord ka ardhur një po i punë spalosme. Trajneri tim Gjergj Rulli, cilin e falenderoj jako zgjoni shumë, edhe familjes sëme që më kupton gjithmonë. Objektivi i rrallës është norma e botnorit dhe kapja e normës olimpike. Shumë pranë rekordit, ndërkohë ka qenë atlet tjetër Shkodran Franco Burraj, që në garën e 400 metrave ka mbetur vetëm 500 lek tip. Sa i takon rezultateve të ditës së parë të kampionatit, Vllaznia ka dominuar me atletet e saj duke fituar dhe garën e 100 metrave me atletin Edison Çardaku, në 3000 metra me Bled Ermesin dhe stafetin gati 100 metra. Ndërkohë në garën e femrave, dy atletet e Vllaznisë janë shpallur kampione, pikërisht Erisa Rasa në kërcim së gjati dhe Esra Diber në kërcim së larti. Ekipi meshkujt të Vllaznisë prit të kurorëzohet kampionin Shqipërisë për të 11-ën vit rrallazi.